Përshëndetje, miq të dashur. Video e radhës shkon për Albin Kurtin. Shkon për Albin Kurtin edhe du me kritiku fort, miq të dashur, sepse nuk për qitë pjesë që po du me kritiku, besoj që keni më drejt edhe mu. Po, për me kuptu pse pe kritikoj, në fund e kuptoni videon. Kështu që ju kisha lut me ndëgju deri në fund edhe e kuptoni tani se ku është qëllimi. Kështu që, miq të dashur, po i drejtona direkt kryeministrit Albin Kurti. Albin, opozita këtë njëherë që ku në pozit e ka bo qeverin me ka 25 deputet, 27, 29, e kanë formu qeverin në burri 10. Po ti e burri pate 51%, pik një, dështove me bo qeverin. Si ka mundësi, vlla? Si ka mundësi, dy herë ka përmi 50% i fitove, edhe nuk mujte me, në fakt 40, se të herën e parë po, herën e dytë 40%, herën e tretë tash 50%, 51.1%, s'mujte po, prapë s'mujte me formu qeverin. Po del diqysh pak, s'po diqysh me të thonë, sepse u du me bo qeverin. Na dim shumë mirë që PDK, LDK, AK, Lista Serbe, këta si fitojshin 27, 25, 29 deputet, po, këta, nëse Lista Serbe veç u bashku me ta, se këta lista e ka 10, e ka pas 10 gjithë, po e kanë formu. E ti bllokove, burr, pse? Pse s'ja boj që edhe ti si kërta, burr, i thojat. PDK-s, qa po don ti, lo? Parlamentin, po mëre, që merre. Tjetër, terminal doganor, po mëre, që merre. Tjetër, në ministri, po mëre, që merre. U kry kjo, me dalë të LDK-ja, çka po don ti? Valla, ne terminal, se këta kanë qef, PDK-ja, LDK-ja kanë pas terminale gjithmonë, kanë pas qef. Me apo, mëre, merre që tjetër sen, ministri, ambasador, po mëre, sa dush që merre. Kaloj, shkoj kjo. AAK-ja. A, këtu të AAK-ja nalin pak. AAK-s veç mi thonë të japi presidentin, ai automatikisht të kuj bashku. U du me thonë presidentin se e ka zhik, o burr. Ramush Haradinaj e ka zhik me u president. Me e dhonë presidencën, besa me e dhonë edhe në jetë ndër të asfaltit, se ka marak asfalt ka shumë. Kanë marak. Edhe në jetë ndër të asfaltit. Boshnjakëve, ju që po doni? 4-5 ministri, po, merre që sa problem. Aty një tjerëve ka një deputet, ka dy deputeta, ju që po doni? Valla 4 ministri, 5, merri, edhe ju. Listës sërbe, ju që po doni? Valla 4 komuna, 5, jo, ka dalë. 10, pakjen, 10 komuna, kërk, up, si PDK-ja. Qështu me apo burë, qështu formohet qeveria, burë, 10. Jo me na, jo me na qu, me na majtë gjak kështu. A dha 4, a ky 10. 6, plus, gratis për shteti. Edhe e kështë bo, e kështë formu qeverin, edhe plus i prit që ka 4 orë, 5 orë, 6 orë, kur kishe me nëshkru diçka, me votu diçka, pe Beogradi prit që si sot një, dhe vishin ka dhe ka darë të pi kafe në për pompat benzinit e kështu, edhe u forme ke qeveria, edhe në rregull vazhdo ke 4 vjet, vill këta, vill presidenti, kryeministri, edhe ti që ashtu ja kështë bo dhe kry puna, valla. As ta kështë qenë zgjidhje, as ishe lodh, as veç, ja kështë nis punës. O Albin Kurti, o burri 10, po bëja e gare. Për besë që më ka bëja e gare se me ja pas bo qështu që po të thomë une, e hu popullin. Se popullit ka votue, por mos mi bo qëto sene. Veç tash t'ju kallzoj popullit që pse ata, se shumë më kanë shkru pse ky s'pe bon, pse ky s'po mund të bon me këta. E po du me i tregu popullit tim të dashur, shikuesit e mi që më shikojnë mu, që pse nuk e ka bo. Sepse Albin Kurti nuk bon pazare. Albin Kurti nuk shantazhohet. Albin Kurti nuk blen shpia në Marigonë. Albin Kurti nuk ka terminale. Ja pse nuk mundesh me shantazhu. Kështu që Albin, ta ha zemrën, vazhdo qysh je tu punue, që po punon, Zoti t'rujt me gjithë familje, tonë me na ki mrapa. Qëta 51% edhe bo na ki bo ma 60 kadal kadale, edhe na ki mrapa. Ti para, qysh ke thonë ajo fjala, s'e harroj kurrë. Na këtu, ata janë sipër, na ecëm, ata ecin, na nalëm, ata na shtypin. Këto janë fjalë tua, i nderuar Albin Kurti, çona pak pe veni. Se veç për Zotin një, çona pe kuna pe veni edhe për ty dy. Kështu që opozitë me Albin Kurtin, një, Real Madridin dy, mos luni se këta ju sosin. Këta ju sakatojnë. Miq të dashur, ja pra pse ju thash me këqyr videon deri në fund, Zoti ju rujt e mirupafshim videon e radhës. Opozitë, like share, like share.